Po, përveç asaj më laka, kupto, ke, është ka edhe një fenomen tjetër që nuk thua, më kupto, se ti për shembull në jetën reale nuk ke mësu me t'u rry njerëz. E, bravo. Apo kupto? Kurse këtu ndjen për ke një Këtu e energji ndjen, presioni, këtu ndjen urrejtjes. urrejtje. Lëre mos fol. Këtu ndjen, e kupto, se janë Thuj sa Duhet të dush në marrin kuadër të dhe lojës, po reali Qa në kuadër të lojës, Robi, Kum ka kuadër të thonë më lojës do të nëherë, ishte kum ka thonë më kundërta, nëherë apo në jo? një s'du me pas kontakt Një as me minutë. e prek valla, ç'a flet? Je dakord ti Randi, në kuadër të lojës do të ishte kundërta, që të ishin happy, të ishin Po pra, atë po them, ç'po po thosha dje, të ishin që e lën tjetrin me Një zgjedh. një time s'më ka thonë ndonjëherë që s'du me e prek me pas kontakt fizik me atë. Ç'a flet më lali? A disa herë rëndë çfarë për mua. po pse vetëm Po thuj ruj veten. Ose me më thonë mu pusho, pusho.